Shikues të ndëruar, jeni me emisionin Imazh drejt për drejt në Radio Televizionin e Kosovës dhe jemi në pjesën e protagonistit. Mysafiri sotëm është futbolisti më i njohur i kohës së ish Jugosllavisë. Performanca e tij sportive la zhurmë në secilën ndeshje që ai u paraqit. Karrierën e filloi në klubin futbollistik Llapi të Podujevës për të vazhduar në klubin futbollistik të Prishtinës dhe më pas tek Partizani i Beogradit dhe në shumë ekipe të tjera dhe në shumë performanca të tjera, të cilat i mbajnë mend shumica prej nesh, por edhe shumica prej gjeneratave të kaluara. Për më shumë do të flet ai për jetën dhe veprën e tij. Kam kënaqësinë ta kem në studio futbollistin Fadil Vokrri. Mirë se erdhe zot. Mirë se gjeta. Atër bashkë me ne janë edhe studentët e Fakultetit të Shkencave Sportive, si dhe juniorët e klubit futbolistik Prishtina. Mirë se erdhët. Gjithashtu ju keni mundësi të bëni pyetje për protagonistin dhe gjithashtu edhe shikuesit tanë, të cilët mund të bëjnë pyetje në faqen tonë në Facebook Imazh RTK, pyetje që pastaj do t'i adresojmë tek i ftuari. Zoti Vokrri, kemi shumë për të folur, keni një jetë të tërë me performanca, por do të fillojmë që nga fëmiria juaj. Ju keni lindur në Sfeçil të Podujevës dhe se cili prej nesh do të na intereson dhe paka shumë fëmiria juaj dhe a keni paramenduar se do të bëheni futbollista që i famshëm? Jo, kom lindur në Podujevë dhe si të gjithë fëmijët e asoj kohe kemi luajtur gjitha, sidomos kanë qenë të popularizuara në ish Jugosllavi dhe tek ne në Kosovë sportet kolektive, siç kanë qenë hendbolli, basketbolli, futbolli. Edhe unë si gjithë moshatarët e mi në atë kohë, do më kemi luajtur në përshkolla, në rrugë, që shumë protagonist të emrat të njohur, evropian dhe botëror, sot e potencojnë atë që na ka munges të zhvillimit të futbolit në rrugë, në lagje, në shkolla dhe mu për këtë, ndo njëherë edhe ka hupë ai interesimi që ka qenë të këtë rinjët. Dhe unë si më shtarët e mi, do në shtarë nuk e kom pacur një prioritet të bëhem një futbolist profesionist. Mirë po, kam luajtur gjitha sportet kolektive, pikë sfori kam fillu me hendbol dhe basketbol, e fundit ka qenë ajo loja e futbolit që në arrita dhe të bëhem një profesionist dhe sukseset më të mëdha në lamin e sportit. Po, cili ka qenë ekipi juaj preferuar në atë kohë? Në atë kohë, doonë, ne viteve të 70-ta, ka qenë, onë kur ne jemi bërët, që të dim diçka më shumë në këtë drejtim në luajtjen e futbollit, në atë kohë ka qenë një ekip i shkëlqyesëm, sikur sot që kemi Barcelonën, ka qenë Ajaxi i Amsterdamit, ku ka qenë i prirë nga një legjendë që ende është kam betur dhe i cili edhe një farë njëre në njëri indirekte është implikuar në luajnë e Barcelonës pastaj, si që është Johan Cruyff, i cili në atë ku ka qeni një yllë dhe ndoshta për shumë ke është edhe futbolisti më i mirë ndoshta i gjitha kurave, mirë po se cila periudhë dhe dekadë ka pasur emna të njërë të futbolit evropian dhe botëror, dhe unë në atë ku kam posur si idol Johan Cruyff dhe ekipën Ajaxit e cila është e para cila ka promovuar një futbol total, si i thëshëm në atë ku, ku edhe mbrojtësit e Ajaxit në atë ku kanë promovuar luajën ofensive edhe mbrojtësit e skuadrës Ajaxit. Kështu që ajo ka qenë risia e porë në futbolin evropian në atë ku. Po, në anën tjetër kemi studentët dhe juniorët këtu që me siguri kam pyetje për ju, po? Që, ja kalon mikrofonit, lutëm. Edhe në pikës pari këm qef më kënë një ndër ata mira komplimentus zëtri Vokrri, sepse jo që e këm pas fatin me të pa live duke lujtë, po në bazë disa video që i këm pa në internet edhe në bazë disa fjalve generata ma të vjetra, kanë thënë që ti e kënë si një dheo mesi asaj kohet, dhe me thënë, pikës pari deshta me të komplimentu shumë. Edhe pikës dyti deshta me të abu pytjen se sa larë kemi arrit nga të rritash me kitë me zyrtarizimin, dhe me thënë që me lujt loj mitësore.
Pikëspori, të falenderoj se ke bën një krahasim të jashtëzakonshëm dhe një kompliment të jashtëzakonshëm, sepse Mesi është ndoshta një dhe ndoshta është I papërsëritshëm dhe mendoj që në luajën e tij on nuk është më vetëm luajë, por është edhe art. Dhe me të vërtetë kur e shikojmë duke luajtur sigurisht që ajo është një kënaqësi e posaçme. Sa I përket ndeshjeve të asaj kohe kanë qenë të tilla dhe ne jemi munduar që të angazhohemi maksimalisht për të arritur mojet e dëshiruara në atë ku. Sa I përket zyrtarizimit, a pyte për këtë ndeshin e fundit që është një lajmë shumë I mirë për futbolin e Kosovës, pas një getoizimi, ashtu të them, me 20 vjeqar, ma në fund kemi thyër diso barjera dhe mendoj që edhe pësë është, ndoshta, një hap I modest dhe I vogël mirë, po është shumë I marë në krahasim si që kemi qenë më parë, e posaçërisht në impaktin publicitar ku ju e dini pas dhënjes së lejes nga ona e FIFA-s, dy ditë kemi qenë në të gjitha mediumet botërore dhe unë kam qenë edhe në Zvicër në po mua ditë kur është dhënë leja e pas dy ditë ka qenë edhe shpërndarja e topit të artë në kur Ronaldo u shpall lojtari më I mirë I FIFA-s dhe për atë po them është me rëndësi se të gjitha mediumet më të vlefshme botërore kanë shkruar për rastin tonë dhe titujt kryesisht kanë qenë fitoi Ronaldo dhe fitoi Kosovë. Kështu që ndoshta edhe në ndonjë ndeshje të cilat sigurisht që do të vinë dhe ndeshje ma interesante, ndoshta nuk do të kenë atë impaktin publicitar që ka pasur vetë zhvillimi I kësaj ndeshje dhe vetë përshkrimi I ndeshjes sonë që do të luem me 5 mars nga mediumet më të mëdha evropiane dhe botnore. Dhe mendoj që ky është ai hopi që I është dashur futbollit Kosovës, dhe ju e dini që mendoj që pas shumë viteve sigurisht që do të jetë një fest në Kosovë dhe mendoj që kjo është hapi I parë drejt ndërkombëtarizimit të plot të Federatës Futbollit Kosovës në instancat ndërkombëtare si që janë UEFA dhe FIFA. Sigurisht kur jemi te ndeshja, gjithë jemi shumë kurioztar dim për çështjen e Januzaj. Federata e ka bërë zyrtarisht ftesën. Tu ka disa spekulime, disa të vërteta, mirë po ne edhe sot Komiteti Ekzekutiv I Federatës Futbollit Kosovës kemi pasur takimin e radhës të zakonshëm dhe ne si Federatë e Futbollit Kosovës kemi deklaruar, unë pikrisht si kryetari saj, kemi deklaruar se ne kemi kërkuar një takim me familjen e Januzajt që spoku të jetë prezent, sepse nuk e pengon qëfar do në vendimi a I të merë për cilën përfajsuse apo komtare të luaj, a I ka të drejtë, sepse kjo është vetëm një ndeshje misore, dhe ne kemi thënë që nuk do t'i ftojmë edhe lojtarët e Shqipërisë dhe të Zvicrës për shkak të etikës sportive, sepse ata me gjithate ne do të zhvillojmë ndeshje misore, kurse ata kanë rastin që ta përfarsojnë Kosovën, si që kam përfarsuar dheri më tani, në gara zyrtare dhe në eliminatore. Kështu që mirë po, këj rast I Januzaj dhe është pak më specifik, sepse, pra po theme, ajo do të ishte një marketing për shtetin e Kosovës I jashtëzakon shumë, si që e thash edhe më parë për lejimin e ndeshjeve misore, kër është marë vendimi, dhe këj do të ishte edhe një moment maj rëndësishëm në këtë drejtim dhe ne kemi menduar që ndoshtë ajë me parasitin e ti 5 minutës apo 10 minutës do të ishte e mjaftuashum për të bëhet një marketing edhe me I marë për shtetin e Kosovës. Dhe ne kemi kërkuar që të kemi një takim me familjen e ti dhe jemi në pritje, do më onë
edhe pse ka spekulime, nuk është refuzuar, dhe ne mendojmë, presim që të... Do të të Gjanuza ende nuk a e përgjigje, sepse... Jo, jo, ende nuk është negativ, unë e kumë, dyherë kom biseduar me agjallarët e ti, dhe i kumë dhe një mesaj të qartë, nëse ka dëshirë që mund të takomi, dhe të bisedojmë për mundësin që e shpjegoa pak më erët. Dhe ne nuk di se ku i marin të informata dhe spekulime, sepse neve nuk nga ka refuzuar takimin në mënyrë zyrtarë. E pas takimit në qofë se ndodhë, atëherë mund t'i bëhet ftesa apo jo. Po, sigurisht kjo është një informat shumë e rëndësishme, sepse ka pasur spekulime tila që Januza i refuzoj, atëherë është shumë e rëndësishme dje që po pritet përgjigja e ti. Në anën tjetër, do ndërlidhem që të mos i mes bosh një shikuesi, pyet se gjatë ndeshjeve, cili ka qenë numri më i madh i golave që keni bërë. Po, mendoj që ka posë tre gola, nuk më kujtuat ashtë, kom posë 2-3 hetrika i qujë shumë, dhe alë sëtë që uën në atë zhëndërin e tilë, dhe po mirë, po nuk më kujtuat ndeshit kunder kujt i kemi shënuar, mirë, po kam shënuar tre gola, mësë shumë. Në anën tjetër, nëse kemi pyetje tjera, po, vetëm e kaloni mikrofonin. Ju kësaj pako më rapa, ndeshën mes Partizanit edhe Flamurtarit, Vlorës ju ju pritën shumë simpatizus, si e kujtëni ju atëho dhe të rata simpatizus, që ishim vetëm për juve? Kjo ka qenë ndoshta ndeshja me përfullur në ato vite dhe ndeshja ndoshta me fështirë në planin emocional, sepse nuk mund t'i ikum me... një ndeshje të tilë dhe dy sistemeve që parafërsisht kanë qenë të mbyllura të asoj kuve, do më sistemeve moniste dhe kështu që ka qenë shumë shtirë edhe për ne si lejtarë, edhe për ata, do më për klubin Flamurtarit, e një posaçërisht për mua si shqiptarë që shkoj me një klub tjetër, të imbrojnë gjyrat e një klubi tjetër. Dhe duke marë parasysh që në atë ndeshje kam posur edhe familjarë që kanë qenë andej kufinit, të mund ka qenë një ndeshje e posaqme ku pa dashje, të mund sepse nuk mund të flasën që sepse një profesionist duhet të kryj punën e vetë dhe sepse shumë edhe më kam pyetur nuk keni dashur të lojsh mirë, por nuk ka aty të vërteta sepse profesionisti kur del në fush, ndoshta e në mënyrë të pavetdishme, sigurisht nuk është në formën e dëshiruar që ti zbatoj detyrat dhe në mënyrën më profesionale të mundshme. Dhe mendoj që aja është në planin emocional, ndoshta ka qenë ndeshja më e vështirë. Dhe mu më kujtohet në para takimit, ku kanë orë simpatizues të shumët, ndërta edhe disa familjarë që jetuin ati dhe kanë jetuar dhe me brovëritje të kam pritur, ka qenë një, pra po them, njërën emocionale, ka qenë një rasti jashtëzakon shumë mirë, po aqë sa ka qenë jashtëzakon shumë, aqë ka qenë shumë i fështirë të përmbushën gjitha detyrat në planin sportiv, sepse pra po them, ne si profesionist, kur hymë në lojë, sigurisht që duhet t'i zbatojmë detyrat që kemi morë nga trajnerët dhe nga klubi, ku ti imbronë gjyrat. Mirë, po sigurisht që ka qenë ndeshje e vështirë. Po flasim që thonë për anën profesionale, me gjithatë në kohën kur ju keni luajtur dhe keni luajtur për ekipin në Beograd, kishin filluar të tensionohen raportet me shqiptarëve dhe serbëve. Sa ka ndikuar kjo të kjo? Po unë në qatën momentin e fundit, sepse unë me kom qenë në klub Partizani Beograd dhe në vitin 89, sigurisht që kanë filluar në raportet të cenohen të shqiptarëve dhe hyrja minatorve në zgafel e arriti kulminacionin e këtyre tensioneve dhe mendoj që ka qenë shtirë mirë, po unë prapë po themë enden nuk kanë orur kuhat që do të pasojnë pastaj. Edhe pse vetë që u shifte se në gjdo moment mund të shpërthej pak nësit e dy polve, mirë po atjene kemë qenë shumë pak, shqiptarë, kështu që
Ne në atë kohë, për shembull, unë kujtohet edhe kur më kanë ftuar që të bëj apel për minatorët që të dalin nga zgafilla. Dhe ne nuk e unë asnjëherë nuk e kam. Kush u ka ftuar? Televizioni i Serbisë, mirë, por në atë kohë ka qenë edhe televizioni i radio televizioni i Prishtinës në atë kohë, që ka pasur një 5 minutë lajme pas dite, dhe përmes që është transmetuar në Kosovë, që të bëjmë apel minatorëve që të dalin nga Sarafela, mirë po, unë misionim ka qenë sportiv, dhe kam mbetur në profesionin tim që kam shkuar të bëj atje, dhe deri në momentet e fundit, ku pastaj unë kur kam shku, kanë shpërthy edhe luftat më të tjesh, me zë një Sloveni. Mirë po, sigurisht që nuk ka qenë e lehtë, mirë po prapë si prapë, ne e kemi përfaqësu edhe në Beograd, sepse ju e dini në ish Jugoslavi, posër 6 Republika dhe 2 Krajina, edhe pse ne ka pos një liri, mirë po ne edhe ata që kemë qenë në Beograd, dhe mon pak shqiptarë që kemë qenë Beograd, e këna mbrojt në gjyrat në mënyrë të dinit të tëshme të Kosovës. Në anën tjetër, do t'i lëm hapësirë edhe për një pyetje, por në? Përshëndetje, jam student nga Fakulteti Shkencën Sportive, dhe është anë një pyetje për Zotrin Vokrri. Cila ka qenë ëndra juaj e paralizuar gjatë karjerës suaj për një futbolist? Ëndra e ime i paralizuar, ndoshta për shkaqe objektive, edhe më mirë të them për shkaqe objektive, sepse të kesh një ofertë, s'ka qenë një klubi cili është ende sot me formë evropiane dhe botërore, Juventusi i Torinos, unë kam pas një ofertë në vitin 1987, ku jam shpallur edhe lojtari më i mirë i Jugosllavisë, në atë vitë. Unë kam pasur një ofertë që të kaloj në këtë skuadër të madhe evropiane dhe botërore, ashtu ta quaj. Dhe për shkaqe objektive, sepse në atë ku, lojtarët kanë pasur një kufizim që nuk kanë mundu të lëshojnë vendin pa i mbushur 28 vjetë dhe pa e kryu shërbimin në shtarak. Të gjithë që ishin në Jugoslavi në atë ku? Po, në gjithë në Jugoslavi, të ishë Jugoslavis, lojtarët, pa dalime, dhe mund, sepse shumë herë është spekuluar se ndështë se ka qenë shqiptaru, po jo, ajo ka qenë një ligjë për gjithë lojtarët edhe në sportet tjera, si shteti Jugoslavis, ne kemi postet në daluar që të shkojmë jashtë shtetit pa e mbushur 28 vjetë. Pastaj në ke pas një lejtë tjetër, i cili është dashur që të kryet shërbimi ushtarak deri 27 vjetë, ka qenë limiti i fundit. Dhe kështu që ato jëmë përputh të dyja në këtë rast timin, dhe unë vend që të gjendëm në Juventus, gjendëm në kazermën ushtarake. Kështu që ndoshta kjo është mirë, po duke morë parasysh edhe këtu obligim që është dashur të kryen në atë ku, ndoshta edhe nuk është ndo një ëndër e paralizuar, mirë po për shkaqe objektive dhe jo për shkaqe tjera. Kështu që ndoshta kjo është fati i tillë në atë kohë dhe mendoj që duhet të pajtuar me këto gjëra që ndodhin dhe unë jam pajtuar dhe kom shikuar për para. Po, me gjithë faktin që nuk mund të shkonin Juventus për shkak shkaqeve shumë objektive, ju në atë kohë inkuadruat në Partizanin e Beograd. Do doja dija, ju kam pa shumë, sidomos gjeneratat e vjetra, ne i kemi me të dëgjuar në gjeneratat e reja, po në shumicën për ndeshjeve ku ju keni luajtur, ka pasur raste kur i gjithë stadiumi e ka thirë emrin tuaj. Ju si jeni ndjera ato momente? Keni pas një simpatit veçantë për gjithëve? Oshte e vërtet kjo, mirë po unë pikëspori do të shkojsh anë njërë pak matë vjetër edhe kronologike, sa i përket klubit Partizanit të Beogradit. Në atë ku, Partizani ka qenë një ndër klubet e vetme
Po saqërisht nga këtu katërshi i madhë, si që kemi thënë ne në atë ku, Partizani, Zvezda, Hajduku dhe Dinamo, do më Partizani ka qenë një ndër klubet e vetme të katërshi të madhë, që gjithni ka pasur shqiptare në mesin e tyre. Dhe unë, edhe ne këtu në Kosovë, do më si të rinjë të asaj kohë, kemi përcjellur gjeneratat më djetra, dhe shumica e popullatës në Kosovë, në ish Jugoslavi, kanë qenë më së shumti, nga treva tona, kanë qenë më së shumti simpatizues të Partizanit. Se unë thash më herët që kanë qenë gjithnjë ka patur lojtar shqiptar në mesin e Partizanit Beograd, duke filluar prej Zenon Brovinës, pastaj Luan Prekazi, Gjevat Prekazi, unë, Isa Sadriu, Kujtim Shola, Mësteharoj, ndoken, domthonë, gjithnjë ka pas lojtar shqiptar edhe në ato kohë, domthonë, që ndoshta është ka qenë e paralizueshme të gjithë, mirë po Partizani ka qenë një klub i hapur, e posaçërisht edhe simpatizues e Partizanit, si që cekët, ata kanë thirrur emrin tim gjithnjë pa dallime dhe mirë po, ata kanë kanë pasur edhe një kulturë sportive ku janë vlerësuar lojtarët, mirë po funi funit ai ka qenë edhe interes i tyre që lojtarët cilët janë vlerësuar dhe dhënë rezultate, ata është dorësër ndoshta dikush edhe ka posë në mesin e atyre simpatizuesve që edhe ndoshta pa dëshirë ka duar trokitur, mirë po ka qenë i obliguar të duar trokis, sepse ka qenë interesi i tyre edhe i unë, do më onë individve, e posa që ishte edhe i klubit, si interes i cili ka dhënë fryte dhe rezultate dhe ata në një farë mënyre kanë qenë të obliguar të duar trokose. Po, ju vetë si jeni ndjerë, ka pas atë shumë fansa, është kruar atë shumë për ju, sot malëngjeni për ato ko? Ja, nuk malëngjem, sepse ndoshta malëngjem do njëherë kure sho jo Partizan në Beogradit. Jo, po flasë për gjitha, nuk po flasë vetëm për një kërë, për gjithë karierë. Po, për gjitha, po unë sot ndoshta mund të malëngjem do njëherë kure kaloj nga stadiumi Prishtinës. Po. Unë, sepse ndoshta malëngjem kure sho është dëzbrastë. Dhe në ato momente kujtoj konat e arta, apo ma mirë me thonë konat e kaluarat cilat stadiumi ka qeni përmbushur plot dhe ka qenë gjdo loj në Prishtin, ka qenë një fest për gjithë popullin e Kosovës edhe më largë, paske ju e dini kemë pasur simpatizues, unë dola me qëllim pak prej Partizanit më herët, pak u ktheva në, sepse ka qenë një periud para Partizanit, kështu që, është ajo keni dëgjuar, ne kemë pasur simpatizues edhe nga Bujanovci, nga Preshevan, nga Tetova, nga Plava, nga Gusia, dëmon nga gjitha trevat, ne kemë pasur simpatizues, cilët kanë ordur, ta shikojnë ndeshjet e Prishtinës në atë ku. Dhe mendoj, kure ceka më heret, ta shprap ka ndërlidhshmëri, sepse me hyrjen e Prishtinës në ligjën e parë të ish Jugoslavis, sigurisht edhe simpatizues që ceka më heret, ka pas shumë simpatizues të shumica simpatizuesve kanë qenë të Partizanit këtu. Mu për ato shkaqet që ceka më heret, dhe me hyrjen e Prishtinës në ligën e parë, atë praktikisht e gjithë Kosovo mbledhë tokë në stadiumin e qytetit në Prishtinë, dhe pastaj, kur t'i marëm disa rrethona tjera, do mënë ekstra sportive, mos të them politike, mirë po them ekstra sportive, ku në një kohë, ku e përmendet edhe ju, tensionet dhe stadiumi i qytetit në Prishtinë mbeti rezistenca dhe arena e vetme për të kundërhyrë dhe të bëjmë një rezistencë aktive për mes futbolit dhe sportit, kur ju e dini që
edhe u mbyllën arsimi, shkollat, drejtorët, ndërmorjet, e pastaj stadiumi I shtetit në Prishtinë ishte e vetmja arenë ku njerëzit vishin të shfryeshin dhe të kundërvijeshin gjithë atyre që për me vite të tëra në kanë shkelur. A mendon se ajo situata që ishte, dhe më thone, kryuar prej viteve 90 deri në 2000, dhe situata e tanishme deri në momentet e sotme, kur filluam të bëjmë ndeshje miqësore me jashtë, ka shuar shumë potencialet futbolit në Kosovë, sepse po shohim që shumë djemë shqiptar po tregojnë aftësi të mdoja në ekipe tjera botërore. Në këtë periudhë? Po, unë edhe gjatë periudhës, sa të hershme, kur filloj rezistenza, kur unë vetësu e futbolin nga Serbia dhe në atë kohë nga ishë Jugoslavia, kur ende fillun në tensionit edhe në për republikat tjera dhe kur Federata e Futbolit të asoj kohë u ndo definitivisht nga Serbia dhe futbolistët dhe unë e quaj po ashtë të rëndësishme që neve gjithë nga kanë quajtur gjenerata e artë. Mirë po, unë e shohë në këtë drejtim, po ashtë të rëndësishme se unë e quaj gjenerata në sakrificave. Sepse janë dy gjenerata dhe unë 20 vjeqarë që nuk kam posur mundësi të luajnë jashtë, nuk kam posur edhe mundësi të tregojnë kualitetin dhe cilësin e tyre, sepse të luash në fushat e improvizuara, si shka qenë ajo periud, ku njerëzit ndoshta edhe i kanë mbyllë orat dhe i kanë dhuruar që të bëhet një luaj futboli, improvizuar mirë po në mënyrë paralele dhe ajo kanë ndikuar shumë, sepse më mendoj që sportistët e asaj kuve dhe drejtusit e asaj kuve kanë qenë vendime historike dhe mendoj që ajo ka qenë zbashku me arsimin shtyllat kryesore të shtetit që ne sot e gëzojmë një periudë të tranzicionit nga ajo ku këta s'kan mundur të kryin profesionin e tyre në mjërë të denjë, mirë po ka qenë nga ona tjetër, ka qenë një ndërshtyllat kryesore, ka qenë sporti dhe arsimi, ju dhe një shkollat në sistemi paralel, sistemi paralel, pastaj futbolet dhe sportet tjera, dhe one kam vojtur gjallë frymen sportive dhe patriotike të asoj kohë dhe mendoj që ndoshta është edhe ajo një element shumë I rëndësishëm që një gëzojmë sëtë. Po, në anë tjetër do të lëmë hapësirë për pyetje, po? Zotri Vokrri, dëshiroj të apë një pyetje, a mendoni se Kosova ka futbolli cilësor për të potu një kombëtare sa më kualitative dhe dinitose? U mendoj qëfë se shikojmë vetëm potencialin jo vetëm këta lojtarët të dhem në klopa këta yjet e futbolit që I kemi përshemë në Zvicër, në Shqipëri, në skuadra tjera, që Kosova të kishte qenë e pranuar dhe mos të kishte qenë e zoluar, vetë fakti po të regon se ku gjendën ata kemi sot një Zvicër e cila boshtin e skuadrës, e cila do të luj e ka shqiptarën nga Kosovë dhe e cila do të luj një kampionat botënor. Pastaj, kombëtarja e jo në Shqipëris, me pak fatë, ndoshta ka mundur dhe ajet, pas shumë viteve, ka mundur dhe ajet, ndoshta të zindet në kampionatin botëror. Vonë, ata e në lojtarë tonë, pastaj lojtarë që një ende nuk kanë shpërthyrë, shamë si kemi Vlezri Tajeti në Bazel, pas taj kemi Salohu në Bajen, betëm disa pe I përmeni kështu disa tri, cilët shumë shpejt do të ndëgjohet për ta, dhe me ndoj që kemi ne, sepse unë janë edhe për këto polemikat një komptarë, dy komptarë mi, po ne kemi aqë potencial, sa që pa asë një problem mund të kvalifikuemi. Dhe me ndoj që në atë drejtim nuk duhet të jemi të brengosu,
Mirë po puna jonë është që sa më parë, edhe deri të pranohemi ne, jemi të obliguam dhe kemi obligim moral, që edhe kombëtarët e Shqipërisë ta përcjellim çdo hapë dhe ta mbështesim me të gjitha mënyrat, në mundësitë tona, sepse ne nuk jemi pranuar, ata janë pranuar dhe mendoj që edhe simpatizuesit tonë që gjithnjë kanë qenë pranë kombëtarëve të Shqipërisë, mirë po prapë duhet menduar edhe për neve, sepse ne sigurisht që kemi potencial të dy shtetet që të bëjmë dy përfaqësues apo të them të quajmë si do të dojmë, që ne sigurisht që do të arrijmë rezultate me dy ekipe. Të ndërlidhe me pyetjen një shikuesi i cili pyet se sa keni luajtur në klubin Turk Fenerbahçe? Në klubin Turk Fenerbahçe kam luajtur 2 vite, që nga vitin 90 deri në vitin 92. Dhe edhe në atë kohë, sepse Fenerbahçe është një gigant evropian në futbollin evropian, pavarësisht që ndoshta nuk i kanë edhe rezultatet e... Ata kanë rezultatet, është e pa tjetërsueshme, mirë po ndoshta në skenën dhe arenën evropiane nuk kanë rezultatet e dëshiruara në bazë të investimeve që bëhen. Mirë po ajo është një gigantë dhe është një klub i madhë i cili është për të dëshiruar dhe unë kam qenë i privilegjuar dhe kam pasë nga sinë që të jemë pjesë e Fenerbahçe. Gjithashtu keni qenë pjesë edhe një ekipi në Francë, nëse nuk ka bëj? Po, kom qenë, mirë po aja ka qenë vitin 89, ka qenë një olimpik kërë kom shku mas pari, dhe më onë është para Partizanit, pas Partizanit para Fenerbahçe. Dhe aja është një klub i cili ka qenë fatkesisht sot është në ligën e dytë dhe në pjesën e poshtë me tabelës. Mirë po ka qenë një klub mjafti organizuar, pastaj ka posë një kryetor që ka qenë një kreator mode, që le enda është Kasharel. Kështu që a i ka qenë edhe kryetor i bashkisë komunës të Nimit dhe ka qenë edhe senator në njëri organizuar dhe një stadion simpatik dhe nuk kam shkuar dhe kam vetur vetëm një vetë, pas me qenë se nuk... A ishte një... Mos të jemë pretencios, mirë, po ishte një klub i vogël për kualitetet e mija. Rastit u e normalisht. Shtë që unë kam shkuar edhe rastisht atë, dhe mirë, po me gjithatë, mendoj që ka qenë një eksperiencë e mirë edhe atje. Nga gjitha këto ekipe që përmendën, disa prej tyre kam përshtypjen edhe që si kemi përmendur, me gjithatë, në gjitha këto, ku e keni ndjerë vetën ju më mirë, profesionalisht po flasë? Është, ndoshta, pak edhe problematike kjo, sepse, ju di, duhon konat e Prishtines jenë të papërsëritshme. Dhe duhon, ajo është në një qatë flasë është e tipë. Mirë po në planin tash profesionale. Oshtë e vërtet që ne me Prishtinë kemi arritur ndoshta sukses të jashtë zakonë shumë. Që shumë gjenerata e kanë andruar, që ndoshta në gauna futbolistike dhe profesionale kanë qenë edhe më të mirë se gjenerata jonë. Mirë po nuk e kanë arritur atë qëllimin kryesor që ne e kemi arritur. Po mirë po kur të këthesht ashtë në këtë anën tjetër, nga ona profesionale, me dhe që Fenerbahçe është një edhe ceka dhe me eret është një gigant, dhe me dhe që ka ona profesionale, sigurisht që aty e kom një vetën, e posasësht edhe Partizani, është një klub, do më ka qenë, sepse tashë me shpërndarjen e ish Jugoslavis dhe me shpërbërjen e ish Jugoslavis, sigurisht që edhe nivelli nuk është ma i Partizani që ka qenë, nuk është asë një skuadër edhe në gjitha republikat, që edhe në Kroaci, edhe në Macedoni, edhe në Maltezi, edhe në Sloveni, ka ramje të futbol, sepse liga është me adopt në gjitha këto republika, dhe është normal, unë po e marë në atë kohë kur ka qenë një liga i Jugoslavis me 18 ekipe, ku kanë qenë 6-7 ekipe, pos atyre 4-shit të malë, si që kina quajtur një në atë kohë, kanë mundur të jenë kampion të Jugoslavisë, dhe pastaj
unë e di dhe egzotin që ka qenë i lojtarve, në unë eksport i lojtarve, në atë ku Jugoslavia ka qenë një ndër shtetet cilja ka pasur më shumë të eksport të lojtarve gjatë afateve kalimtare. Kështu që edhe Partizanin, i asaj kohë, jo i tashëm, ka qenë një klub i madhë, mirë po me gjithate, mendoj që Fenerbahçe është një gigant Evropian, përsasërisht. Normalisht. Do ndalemi kur përmend e katërshën, do ndalim të ndesha mes klubit të Prishtinës dhe Cervena Zvezdës, ku keni fituar me rezultat 3-1, nëse e kam sakt, po. Si një ndjenë atë kohë? Ka qenë një ndeshje shumë e madhe. Ka jo ka qenë një ndeshje në shumë e madhe dhe ka ndodhur në një ditë posaçme. Sepse në mua ditë, kur ne kemi mposhtur Zvezdën në Beograd, ka qenë ditë lindja e Enver Hoxhës. Dhe ju dini që në atë kohë, sidomos ne këndej ku fini, unë gjithë kam pos një idol... Po, e kanë idealizuar. Një idealizuar dhe mua ditë ka ndodhur fitoria e Prishtinës, një fiturë briljante në Marakon, me disa pasoja pastaj, sepse pas ndeshës me njerë është shpikur se simpatizuesit tonë kanë qenë të shumët dhe kanë brohoritur, si që brohoritet në gjitha stadiumet e botës, EO, duon në adretim. Dhe pastaj, me njerë pas takimit, ata i kanë dhonë një konotacion tjetër dhe kinë se simpatizuesit tonë që kanë qenë në Marakana në Beograd, kanë brohoritur ditë lindjes e Enver Hoxhës. Dhe kanë qenë të gjithë simpatizuesit tonë, cilët kanë qenë në tribuna, kanë qenë të fotografuar, dhe ne me të këthyrë në Prishtinë, ata janë mbledhur për shpia dhe janë denuar me njerë me burgim nga 30, 60, deri 90 ditë, nëse më kujtuat. Mirë po 30 dhe 60 sigurisht ka qenë një pjesë e madhe e simpatizuesve tonë, që janë marur me njëherë me pretendime se kanë brohoritur në mëngjezin e hershëm, si që kanë mëri nga Beogradi dhe nesër kanë filluar të mbledhin për shtëpia dhe janë shqiptuar denimet e me njëhershme dhe i kanë dërguar në burgim për të mbajtur ato ditë dhe mendoj që aty veç ne kemi parë se që ka do të ndodhë pastaj në vitet në vazhdem. Mirë po, mendoj që pasaj aty ka qenë në atë fitore briljante, kujtuën kemi posë edhe grupin e mbullit të vajzave, që dhe kam posë një ndeshje, dikon atje në rrethin të Beogradit, të vajzat tonë të Prishtinës, hembol, dhe ato kanë këndua gjithë gjithë takimit. Në asë një moment nuk janë ndalur në Beograd duke kënduar, dhe mendoj që ndoshta jo ka qenë një fiturë shumë dimensionale, jo vetëm sportive, dhe këto jo në mund të nëzirën nga ajt takim që ka qenë historik për gjithë gjeneratën dhe futbolin e Kosovës. Dhe kohën cilën nga qenë, sigurisht. Në arin tjetër, do t'i lëmë prap hapsir studentëve, por në? Zotri Vokrri, deshta me të bo pyte, dhe me thonë me të thy mrapa prap në kohë, dhe me të pyte se cila ka qenë ndeshja që e keni prit në mësë shumë të emocione gjatë gjithë karierës të ndeshi futbolist? Unë e kom zakond, e kom një ndeshje cila për mu ndoshta nuk është ma rëndësishme, ma rëndësishme janë edhe në planë emocional edhe në tjera të mirë, po ndeshja me Lirinë e Prizrenit, dhe onë është ndeshja e para fundit, jo, ndeshja tretë, kemë pasur edhe dy ndeshje pastaj, kur na definitivisht në Prizren kemi vendosur fatin tunë që na shpijen të drejtë ligës së parë të ish Jugoslavisë. Onë ku arritë suksesi i sigurt, edhe ajo është ndeshja më vështirë që ne kemi zhvilluar, kur të shikohet edhe fakti
që takuan dy klube kosovare në mjë veti për një kozë shumë të madhe, sepse ndoshta me një humbje apo me një barazim toni në Prizren, ndoshta edhe do të shuoheshin ëndrat e kamotshme dhe të tonat që mos të arrim qëllimit. Dhe ndoshta edhe ajo ka qenë për mua ndeshja më e vështirë në të gjitha planet, sepse kum pas ndeshje më të rëndësishme që kam pas rëndësinë vetë edhe në reputacionin e Jugosllavisë, edhe kum qenë ndeshje të mëdha në Fenerbahçe, po ajo ka qenë kulminacioni i vështirësive tona për të kurorzuar suksesin ton në atë ndeshje. Dhe duhet kuptuar se edhe skuadra e Lirisë në atë ndeshje kishte përmbietesë, dhe ishte ndoshta edhe rasti i fundit që ata të shpëtojnë, dhe kemi qenë jashtëzakonisht një presion paparë në atë ndeshje, dhe më në fund ne ja arritëm qëllimin që ta mposhtim Lirinë dhe ta sigurojmë hyrjen tonë në elitën e futbollit jugoslav. Dhe prej nga Prizreni, ajo ka qenë një feste madhe ku nga Prizreni deri në Prishtinë, gjitha qytetet, fratrat dhe qytetzat që gjinden në mes të Prizrenit dhe Prishtinës, dyja anët e rrugës kanë qenë të përmbushura me plot simpatizuës, sepse ata nuk mund t'i quajmë edhe simpatizuës, ka pas gra, fëmijë, pleq, nga dy anët e rrugës, dhe ata kanë përshëndetur suksesin tonë, gjatë kthimit tonë deri në Prishtinë. Dhe ajo ka qenë ndeshja ndoshta më e rëndësishme për kapesha për gjeneratën tonë dhe për klubin e futbollit Prishtinë. Atë do të kthejmë pyetjet së një shikuesi i cili pyet se cili është klubi futbollistik më i preferuar sot. Se folëm për në të kaluarën dhe futbollistin që ne ke pasur idol, po për ditën e sotme. Ma duke marë parasysh në qovë se kujtohet në fillim të emisionit të Ceka se Barcelona. Jo, ka qenë Ajaxi si Amsterdami të më onë, e ka, ma vonë, ka implikime indirekte, sepse filozofinë Johan Cruyffit, aje ka transferuar të Barcelona, pikësëpari si lojtar, pastaj kur ka qenë trener i Barcelonës, onë i ka vurë themelet i Barcelonës, cila është ka ardhur një kulturë, se panvarsisht kush do tjetë trener i Barcelonës, e ka një kulturë, një shkollë të futbolit, i cilja Barcelona gjithë një e ka dhe e promovon atë lojnë e vetë, dhe gjithë një, gjithë herë, panvarsisht, edhe ndo një herë edhe me lojtarë, ajo së mund ndodhë të Barcelona dhe të klubet e mdo, mirë po edhe me disa lojtarë që ndoshta nuk janë si Messi, si tjerët, mirë po ata gjithë një kultivojnë të njëjtën loj, dhe ajo është filozofia Johan Cruyffit, i cili ka vurë themelet e klubit Barcelona, cilën ne me ëndje shikojmë sot. Po prej futbolistëve, cilën e keni të preferuar? Kjo është pak me komplikume, sepse është Messi. Është Messi, domthonë që jo, me të mund, është nuk është me preferuar e im, mirë po kvalitetet e ti janë ndoshta edhe jashtë toksore. Dhe mendoj që në futbolin e sëtëm, evropian dhe botror, janë disa lojtarë, ndoshta nuk janë të zgjedhë, ndoshta mund të themi janë 7, 8, 10, janë 2-3, për shembë Messi, Ronaldo, 3-4, kështu, dhe pastaj është një zhbrasirë, dhe pastaj janë të zgjedhë praktikisht njëjtë, kështu që ata është, me do mos duhet ti apostrofosh. Po. Kemi një pyetje tjetër, pyet nëse jeni mendimi që stadionit Prishtinës t'i vihet emri Burim Hatipi. Po, sigurisht që Burim Hatipi është në ndjeri, ka qenë një legendë, e po saqërisht a i ka pas dy epitete, edhe legendë e futbolit dhe e pendës, sepse ka qenë edhe gazetar i rilindjes atëhershme që ka qenë shtypi një vetëm i asoj kohë,
dhe mendoj që Borima Tipi ka qenë një lojtar dhe një njeri I cili nuk përsëritet shumë shpesh në treva tona dhe mendoj që absolutisht nuk është I pamerituar. Ekziston mundësia. Në një tjetër një shikues pyet çfarë mendon zoti Vokrri për Xhevat Prekozin dhe a do të ishte mirë që ai të kthehej në Kosovë? Xhevat Prekozi domethënë ka periudhat e ndryshme të evoluimit të tij. Mendoj që nuk dua të harruar se në atë kohë ai ka shkuar I ri. Në Beograd. Pastaj në një farë mënyre sepse unë tani ne kur të kthehemi dhe prapa pak një periudhë të kaluar gjatë dhe të shikojmë unë kur thash pore lejtorët e Zvicës e prezentojmë prapë Kosovën në mënyrë të dinitoze edhe ne pastaj unë po flasë me qenë se është pak maj vjetër edhaj në një periud kohore I ka prezentuar Kosovën në Beograd. Si kështë unë prezentuar edhe onë dhe disa kolegë tonë që kemi qenë me origin nga Kosovë. Dhe mendoj që është I rëndësishme të ceket, mirë po pas përfundimit të karierës dhe se cili zgjedhë drejtimin dhe hapsiren dhe qytetin apo shtetin ku do tjetoj, kështu që ajo është më shumë qështjeti individuale, mirë po mundova që në fillim të shpjegoj shkuarjen e ti, e cila për një ndoshta ka qenë idolit gjithë dhe njëve që kemi simpatizuar në atë kohë dhe partizonin edhe dhe mendoj që në ka përfasun në mënyrë të dini të eshme në Beograd. Atër kam një pyetje interesante, pyet si e parashikon rezultatin e ndeshjes miqësore mes Kosovës dhe Haitit? U mendoj që ndeshja pavarësisht që Haiti është një skuadër që ndoshta tek ne mund të nënçmuin disa njerët cilët ndoshta nuk edhe kuptuin shumë luajnë e futbolit. E dyta, Haiti ka shumë lojtarë cilët gjindën në për klube evropiane. Një ka një golgeter, Lui, I cili është në Nancy, në ligën e dytë të Francës dhe shënën vazhdimisht. Pastaj janë disa lojtarë që luajnë edhe në Zvicër, pastaj disa në Rumuni, disa në Shtetet e Bashkuara, nuk është ndë një ekip që ne mund të përballojmë lehtë. E posaçërisht kur të marrim parasysh edhe mungesën e disa lojtarëve tonë të ndeshjeve internacionale, sigurisht që ne do të mundohemi të parasitemi në mënyrë të dinitetshme dhe ne kur të dalim në fush, mendojmë të amposhtëm gjithë kundërshtarë, dhe ne edhe këti dueli dhe të hymë me ato ambicione. Po, për afërsisht një prognozë kështo, si kur në gjitha lojat ndeshjet e futbollit? Po, mendoj tash nuk mund të prognozoj me qenë se ne ende nuk e dim listën e seleksionusit. Po. Kështu që nuk do të lëshosha në prognostik. I bje shumë pa ushalë. Po, qëfar kvaliteti kemë ne, që ne ende në... Ne edhim për afërsisht disa emna që luajnë në për Evropë dhe tek ne këtu, mirë po nuk e kemi listën ende dhe kështu që ndoshta është vështirë të prognozohet ndo një rezultat. Mirë po mendoj që shikuesit do të knasin me futbol cilëso dhe kjo është me rëndësi. Është me rëndësisht me pesha ndeshës, të sa rezultate. Po sa rëndësisht të bëhet një feste ma dhe si që nga ka hi. Po. Atëherë, shikues të ndëruar, ne do shkojmë me një blog marketingu për të rikthyer sërish me pyetjet e juaja dhe pyetjet e studentëve që I kemi në studio. Shikues të ndëruar, jemi rikthyer në studion e emisionit Imazh, protagonisti ftuar sot në studion e Imazhit është futbollisti legendar Fadil Vokrri. Atëherë do t'i lëmë më njëherë hapësirën studentëve, urdhë. Sekretar, pyetja ime për ty është se cilat ishin disa nga momentet më të lumtura ose më të mira gjatë karrierës tuaj futbollistike. Po, njënën e përmenda pak më herët
lojnë e Prizrenit, edhe dytën e përmena në lojnë me Zvezdën në Beograd, do vonë këtu janë dy momente kyqe I të gjithë futbolistëve, e posaçërisht unë e ndiej ashtu, pastaj me dojmos duhet të përmendi edhe rastin e fundit kur kam qenë I përzjedhur me lujtë në reprezentacionin e Jugoslavisë. Ndoshta dikush që I mendon se kë ko ka gëzu që pas ka lujtë për Jugoslavinë, po është e vërtet. Po flasim në aspektin sportiv që të më. Po, absolutisht mirë, po tash kanë njerëzia në mënyrat ndryshme I perceptojnë dhe I interpretojnë. Mirë po unë të themë se edhe ky ka qenë një moment shumë I rëndësishëm në karjerën time futbolistike, sepse shkuan shumë vite dhe periudhat ndryshme dhe unë prej ati momenti kur kam qenë iftuar për herë të parë në reprezentacionin e Jugoslavisë, kam qenë dhe kam mbetur shqiptari, fatmirësisht po them, kam qenë dhe kam mbetur shqiptari I parë dhe I fundit që kalu në atë reprezentacion. Kështu që mendoj që edhe ajo ja vlen dhe duhet ta përmendur pa tjetër në gjatë rrugtimit tim në karjerën time. Po, pyeti tjetër, por në? Okej, përshëndetje. Tash goti në dëmën të progi lujes historike, po thamë. Edhe që ka me ndonja në përgatitjet të aman që shduhet si pas programe evropiane dhe a me ndonja se pas ndeshjet do të kemi dëmën dikim pozitiv të Federatën Ndërkëmëtore Futbolit. Dëmën FIFA dhe UEFA. Shumë pyetje me vend dhe ne mu për këtë kemi marrë gjitha mosat, kemi formu një grupë punus I cili punon gjdo dit dhe takohet gjdo dit. Dhe onë është I përbër nga Federata e Futbolit Kosovës, Ministria Sportit, Protokolli Shtetit, përfaqësuesi policis, përfaqësuesi sigurimit dhe përfaqësues të komunës e Mitrovicës dhe përfaqësues të protokollit shtetit që mënyra të bëhet e organizimit të bëhet mënyrën më të profesionale të mundshme dhe përfaqësues të kompanisë se cila ne ja kemi transferuar kompetencat që të organizojnë ndeshjen. Dhe këtu, ky grup punus takohet çdo dit deri me 4 mars, deri në fillimin e ndeshjes me 5 mars, çdo dit për të shikuar se sa është bërë në organizimin e ndeshjes. Dhe mendoj që problemi kyç, jo problemi, po kujdesi kyç duhet të jetë I gjithëve neve, nga simpatizuesit, nga lojtarët, nga ne drejtuesit dhe gjithë së bashku, sepse do të jemi në lup. Dhe sigurisht që organet gjeqëse si se cekët edhe ju, të UEFA-s dhe FIFA-s, do të shikojnë në mënyrë të drejt për drejt dhe absolutisht nuk do të na falin asë një gabim apo ndo një gjest të pa paramenduar mirë. Dhe për atë duhet kemi kujdes, sepse kjo është një ndeshje me shumë dimensione dhe mendoj që kjo është një ndeshje cila mund të hopë rrugë të tjera që janë të rëndësishme për suksesin apo mos suksesin e futbolit Kosovës. Dhe pra ndaj unë apeloj edhe të gjithë opinioni futboldashës në Kosovë dhe ata të gjithë që cilët gjithë vinë në ndeshje që të kemi kujdes dhe të përfaqësojmë futbolin tonë në suazat evropiane dhe botërore dhe kështu që sigurisht dhe rruga jonë do tjetë me shkurëtër për pranimin tonë në instancat ndërkomtare. Atër, kur jemi të ndeshja, do doja të bëja pyetje që kam bërë shumica shikuesve për çështjen e biletave dhe nësë është para po arqëmimi tyre. Unë e sot dhe kemi pasur të kemë Komiteti Ekzekutiv I Federatës Futbolit Kosovës bashku me organizatorët e ndeshjeve
dhe kemi ardhur në përfundim që ndeshjet pavarësisht sepse ndeshjet e reprezentacioneve ju e dini që sa kushtojnë paraforsisht nuk po them të krahasohemi me shtetet evropiane ku komforti dhe standardi është shumë më I lartë se që ekziston tek ne. Mirë po ne jemi munduar që të bëjmë disa çmime të cilat janë të kapshme edhe për standardin tonë në Kosovë, duke mos e nënçmuar asnjëherë edhe ndeshjet e reprezentacionit, sepse ndeshja e reprezentacionit megjithatë është një ndeshje internacionale e reprezentacionit dhe mos të zgjas në këtë drejtim, mirë po biletat sot kemi marrë vendim së bashku me organizatorin që përëndimin të jetë 10 euro, lindja 7 euro dhe veri dhe jug 5 euro. Kështu që mendoj që ato janë korrekte për standardet tona. Ndoshta për një ndeshje të reprezentacionit është pak mirë, por ne kemi menduar që në situatën aktuale ekonomike dhe krizat globale, mendoj që për ne është e kafshme dhe për opinionin tonë, mendoj që nuk është ndonjë shtrejtësi e madhe. Sigurisht folëm shumë për karrierën tuaj, shumë prej shikuesve ju intereson edhe jeta juaj private, prej sa antarëve përbëhet familja juaj. Po, unë mendoj që gjatë karrierës duhet të qëndroj një grua pas teje dhe unë domon dhe sot gjithë këtë punë që bëhet dhe gjithë kjo sakrificë unë zonjën Edita është grua ime pastaj është Albana vajza ime, Gramozi djali im, Alberti djali im tjetër, pastaj është Albana e ka dhe një pinë e vogël Hugo. Kështu që mendoj që ata më ka dhonë mbështetje edhe sot, jo vetëm gjatë karierës, por edhe në momentet aktuale, sot kur ka shumë udhëtime, pastaj ne udhëtojmë erë në Francë, erë në Kosovë, dhe pastaj dhe në momentet aktuale, gruaja ime është në Francë, me disa obligime ndaj fëmijëve, pastaj ndaj meje, dhe kështu që kjo është një mbështetje e jashtëzakonshme, sepse sigurisht që mos të kisha pasë këtë mbështetje, sigurisht që nuk do të, dhe këto sakrifica që I ka bërë, ndoshta ju ku munguar edhe, edhe gruaz dhe fëmijëve, mirë po, domthonë kjo ka qenë një kozë e rëndësishme për neve dhe mendoj që pa këto gjitha këto sakrifica nuk do të arrishëm të kemi sukseset ku I kemi sot. Po, ka të rishikuar ndonjëri nga djali? Po, ata luajnë, mirë po, luajnë nivel më të ulët. Çdo të thotë që patjetër duhet të jenë si babaja, ata kanë zgjedhur të dy, Albana dhe Gramozi kanë kryerë fakultetin në Francë, e ky Alberti I vogël është në vitin e parë në fakultet. Kështu që luajnë futboll për çef. Po, jo profesion. Po, jo, kanë qenë një nivel mesatar, mirë po nuk është ndonjë nivel I profesionist I cili do të merr teku dhe sepse sigurisht që ndoshta të ishin marrë me futboll, sigurisht që nuk do ta kryenin fakultetin, kështu që Është dashur me zero. Dhe kemi pyetjen e fundit, pyet një shikues nëse jeni ende aktiv në futboll. Luani ndonjëherë apo ju mungon ndonjëherë futbolli? Po, nuk luaj ndoshta kohë 3-4 vite që nuk luaj, sepse mendoj që një periudhë ende jemi munduar, apo ma mirë me thonë, kemi menduar që po luajmë, mirë po në një ritëm shumë më të vogël, kështu që shumë rrallë edhe koha edhe mundësit nuk lejojnë, sepse shumë udhëtime dhe shumë punë ka, kështu që edhe pse do të ishte mjaft relaksuese në këtë drejtim, mirë po me gjithatë mendoj që është e mjaftueshme kjo dhe pastaj kemi edhe disa probleme, tash më të moshuar, me disa smundje reumatike, kështu që mjaft është vështirë të përballohen gjitha këtu. Normalisht, unë të falenderoj shumë që ishe në studio, faleminderit që gjetë e kohë t'jesh me ne. Faleminderit.
Atëherë falenderoj edhe mysafirët që ishin me ne. Faleminderit. Gjithashtu falenderoj të gjithë shikuesit të cilët bën pyetje në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazh RTK. Ju njoftoj se gjitha emisionet ne i postojmë në faqen tonë zyrtare në Facebook dhe gjithashtu mund t'i gjeni edhe në kanalin tonë zyrtar të Radio Televizionit Kosovës në YouTube. Unë ju falenderoj shumë dhe ju ftoj që edhe më tutje që ndoni me Radio Televizionin e Kosovës. Mirupafshim. Thank you.